Ja ku jemi rrëthyër sërish bashkë në studio, faleminderit që gjithmonë jeni besnik ndaj nesh, faleminderit sponsorit ton Golden Eagle Erotic, e tani rada është për rubrikën tonë të përhershme, e vërtetë apo vërtet. Sheila Azira i klip me body paint, kjo është plotësisht e vërtetë. Baby Love quhet kënga e re të cilën Sheila Azira i po e sjell në një format krejt tjetër nga që jemi mësuar të shohim videoklipet e artistëve tanë. Body painting është mënyra të cilën Sheila ka përzgjedhur të duket në këtë klip. Ajo për privé ka thënë se ideja ka lindë papritur dhe dëshira ka qenë për të bërë diçka speciale, siç është body painting dhe nuk ka për qëllim të shenurit seksi dhe ekspozimin e trupit nudo, por është diçka ndryshe që nuk është realizuar nga të tjerët. Tekstin e kësaj kënge e ka bërë vetë Sheila, muzikën Irkenc Hyka, ndërsa për videoklipin është kujdesur Urban Graphics. Klipi do të publikohet pas vitit të ri. Miriam Cani me fustan të vjedhur në klipin Labirint. Kjo është plotësisht e vërtetë. Këngëtarja Miriam Cani para pak ditësh ka publikuar këngën e saj më të re, Labirint, e për dallim nga këngët e mëparshme që u diskutua për cualitetin e mirë të tyre, kësaj radhe Miriami u diskutua për vjedhje të fustanit në videoklipin e fundit. Reagimi erdhi nga krijuesit e atij fustani e që ishin dizajnatorët nga Kosova, Kujta dhe Meri. Ata për emisioni privé, ndër të tjera deklaruan: Mirjami në këtë rast është viktimë. Ne direkt akuzojmë styling maker Miranda Dupa, e cila merr krijimin më të zemës që kishim. Veshja nuk është e kopjuar, është shumë e vështirë të kopjohet nga të tjerët. Ajo mori pikërisht veshjen që kishim krijuar nga duart tona, tek butiku i mikes son, kur ajo nuk ishte në prezente në dyqan. Dhe punëtori si drejtohet me gënjeshtrën që veshjen e merr dhe thotë se jam e konsultuar me pronarën, pra pa marr veshje me pronarën dhe asnjë kërkesë tek ne. Shpat ka sapi me të dashur të re? Kjo nuk është as pak e vërtet. Para pak ditësh ju njoftuan për ndarje në mes të Shpatit dhe Afërditës. Ata tashmë janë single dhe është shumë normale nëse mendojnë për lidhje të reja. Lajmi më i freskët vjen për Shpatin nga portalet kosovare ku thuhet se ai ka gjetë fatin e jetës. Ne provuam të kontaktojmë me të, por nuk patëm mundësi. Reagimi vjen nga vajza në fjalë, e cila demanton këtë lajm që sipas saj nuk është i vërtet. Si rana nuk janë në regull, ndetë sotit njeri nuk mund me pas miqësi. Çfarë gënjeshtra?